Muaji maj është muaji që nxjerr në treg prodhimet e para aq shumë të dëshiruara për të gjithë, duke nisur që nga fruta si qershia dhe kajsia, dhe perimat si speca dhe të tjera, ndonse këto të fundit i qenë në treg në çdo stin të vitit. Nga një vëzhgim i bërë në tregun agroushqimor më të madh të Durrësit, i bërë gjatë të martës rezulton se prodhimet tashmë janë në shitje, por duket se çmimet nuk janë të mëparshme, qoftë edhe ato të një viti më parë. Për këtë vit qershia duket se nuk do të ulet në më pak se 200 lek kilogrami, po kaq kushtojnë dhe frutat e tjera si kajsia dhe nektarina. Ajo që bie në sy është fakti se qytetarët plejnë më pak. Në përqese vërehen vetëm produktet më të rëndësishme. Për fakti se përballë rritjes së çmimeve pagat kanë ngelur në vend, situata bëhet e papërballueshme për disa kategori të shoqërisë. Me tregun plot, prodhimet e para të stinës kanë në pritje të konsumatorëve, ndërsa këta të fundit mbeten me shpresën për uljen e çmimeve për t'i konsumuar.